Finalizohet operacioni i koduar Gratska, i cili është zhvilluar nga Komisariati i Policis nëmër 3 në Tiran. Nga kjo operacion është kapur në flagrans nga policia një shtetas në tentativ për të vjedhur në garajet e një palati në rrugën Mujo Ulqinaku. Ndërko, janë zbardhur edhe disa vjedhjet të tjera që dyshohet se i ka kryer kështetas. Shërbimet e komisariatit të policis nëmër 3 pas kalzimit të bërë për tentativ vjedhjeje në garajet e një palati, policia ka organizuar punën duke ngritur shërbime gratsk. Si rezultati këtyre shërbimeve, u bo e mundur që rreth orës 4.30 minuta të kapet në flagrant shtetasime iniciale EPO 21 vjeqë banues në kavaj. Dyshohet se këj shtetas është autori për vjedhjene sendeve dhe materialeve në disa garaje. Vion punë për dokumentimin e njëarjeve të tjera duke u bazuar në pamjet filmike. Materialet në ngarkim të shtetasit EPO i kaluan prokuroris për veprën penale vjedhja.